mikro dhe mini mikro fare ku meremi, dalim tek debati me zhvillimit dhe ndryshimit dhe si impakton qytetarët është dhe qënë, është dhe qasje personale. Pra, ku dua unë çfarë, por nuk ka të bëj me zhvillimin në tërsi. Se hajde e marim sot çdo kryeqytet të Europës, duke përfshirë edhe ca që janë ndërtuar që në para histori, dhe shikojmë se çfarë ka ndodhur. Ajo që ka ndodhur është që të gjitha këto qytete janë ndërtuar dhe janë zhvilluar vertikalisht, dhe së dyti, i gjithë kjo rritje vertikale ndodh drejt qendrës. Pra nuk vazhdojnë të hapen në pafundësi, po përqendrohen ato zona që kanë më shumë biznes, më shumë qarkullim njerëzish, më shumë tërheqje qoftë për subjektet, qoftë për njerëzit që punojnë në to. Por problemi që kam kur flasim për logjikën ekonomike dhe mënyrën si qarkullojnë paratë, dhe flasim për fakte, nuk mund të bëjmë kapërcime logjike në çdo moment. Dhe të lidhim gjëra të cilat nuk janë domosdoshmërisht aq lidhura sa mendoni ju, se numrat në fakt janë gjëja e fundit që gënjen. Shkenca eksakte është matematika, nuk është ligji. Dhe unë po ju marr një raport që është raporti i fundit i Bankës së Shqipërisë për stabilitetin financiar për 6 muajorin e parë të vitit 2022. Ku është shumë e përcaktuar se çfarë ka ndodhur të paktën nga viti 2016 dhe këtej. Sepse ai përdoret si benchmark, pra matet e gjitha me këtë. Dhe vetëm sa i përket kredisë. Kredia për individet, për pasuritë paluajtshme është rritur me 90% në 6 vite. Kredia në valutë, se kjo ishte në lek, kredia në valutë është rritur me 25% në 5 vite. Kredia për biznesin, për pasuritë paluajtshme, është rritur me më shumë se 50%. Dhe kredia për jo rezidentët është rritur gjithashtu, por shumë e vogël se këto. Çfarë do thotë kjo? Do me thënë që gjithmonë edhe më tepër, nga rritja ekonomike aktuale, por dhe rritja e sektorës e specifik, të cilët janë të lidhur me ndërtimin, se ne flasim për ndërtimin vetëm për një aspekt të ti. Për vendet në zhvillim, ndërtimi si një sektor është një nga dhënësit kryesor të zhvillimit. Mirë, pra, po dhe kur bëjmë, përmendi diçka tjetër. Mirë, rrë, po unë nuk po flas, pra, me që unë po flas i pesti, më lësh të përmbledh okay. Pak dhe çfarë u tha para me. Se këtu u fol dhe për oligarkët, që kanë, ata që ndërtojnë kulla janë oligarkë. Në qovë se shikojmë pastaj gjithë qytetet e botës, do na dali që Japonia dhe Amerika ka numrin më të madh për oligarkëve per capita. Sepse marim ca terma që janë shumë specifik përdorur për e thana specifike dhe hajde t'i përgjithsojmë. Ne në parlament kanë quajtur dhe terroristës, është një çudi e madhe që e bëjmë, por hajde t'i jemi konkret me atë që po flasim. Kur thuhet ku janë gjobat miliona euroshe, duhet kemi parasysh që kryeministri e nxori vetë dhe e bëri publike gjobën 162 milion lekë të reja për mediat, edhe është e publikuar.